Përshëndetje miq, të emisioni ton Pit Stop, jemi në një ambient të këndshëm ku mbrapa nesh mund të shihni edhe një pamje të çarshisë së Shkupit, të Kalas më saktë, mbrapa të Kalas së famshme të Shkupit, po jemi në zemër të çarshisë. Afër meje sot do të kem një djalë shkupian, një djalë që kohëve të fundit po bën namin lart dhe poshtë me filmat e tij, një producent si Bunjamin Kurtishi. Bujë, si e kalove? Ne të dy një mirë mbas kamerave. Po. Njihemi normal se kemi punu bashk. Faleminderit për thirrjen. Dhe uroj gjitha të mirat për ju edhe për emisionin. Për filmin mendoj mos flas shumë se ka ardhur koha punët. Ne për filmin, për filma do flasim sot. Unë e di që punët, po sot folin më shumë se sot kemi marrë përveç bisedës që bëm si miq, si shok, edhe mbas kamerave, por do flasim pikërisht se ti kohëve të fundit ke bërë shumë filma dhe një nga ata i fundit që quhet Koma mos gabofsha, më korrigjon nëse bëj ndonjë gabim vogël, ishte tani edhe në Cannes. Më trego pak se si lindi ideja për filmin. Do fillojmë nga Zana Filla. Si lindi ideja për filmin? Ta them drejtën, ideja ka lind isha para 3 viteve në një lokal në Tetov dhe rastësisht ndëgjova si historie dikush e tregonte dhe unë e memorizova, i ka në shpi, shkruajta dhe sot dashti Zoti edhe bënëm... Ishe me dikë që e njifje që e tregoj si histori? Jo, tani në ndërkohë hulumtova për familjen e dhe njerëzit. I ke marrë leje? Po, kemi marrë leje dhe me thonën... Është një histori e vërtet, mund t'a që... Po, po, është ngjarje vërtet. Është ngjarje vërtet? Ngjarje vërtet. Dhe pas 3 viteve, ja, në kanë në marketin më të madhë ndodhë. Po, sa i përket filmit, është për ta thonë edhe këto se... Unë jam një ndër producentat më të ri në vendin tonë. Dhe filmi jonë është gjiruar në janar, me thonën këtë vit, dhe do me thonë është një ndër filmat e parë, tash nuk du të them shqiptarë, se ne jemi një, no? është një ndër filmat e parë që ka arrit brenda këti viti të starton me gjirime dhe të del në marketin më të madhë në botë për shqitjen e filmit. Po kasti filmit të shqiptarë, apo jo? Po, shqiptarë dhe Maqedonë. Gjuha i cila flitet në film? Do me thonën, gjuha përqindja e madhe, të them 70-75% është Shqip, kemi gjuhë maqedonisht, normal, dhe në gjuhën angleze. Ashtu ka storia është lidhur që edhe të kemi edhe gjuhën angleze. Trego pak disa nga aktorët si u bë kasti për zgjedhur ata, apo thjesht kishit një ide të qartë? Se unë e kum shkruaj skenarin, kur kum fillu të shkruaj, një ndër aktorët, si që është Naser Rafuna, kur kam shkryt për karakterin e rolit kryesor, në fakt, ka qenën Afrimi, që është Gjevdetin në film, po unë e fillimin e kumë fillu prej të karakterin Naserit, që është në film me emrin Kenan, dhe jo munduar në atë vit të shkojt, dhe me thonë përveç Naserit, nuk e kumë pas të qartë ose në i fotografi kush mund tjetë në film, kur bënëm një casting, audicion dhe përzgjodhëm disa që aplikuan, disa që e kishim neve në list dhe bënëm një list të castit vërtet që nga se cili, pa marë parasysh rol kryesori 2 ose i 3 ose ato statist, unë jam shumë i knaqër dhe kanë bënë një punë fantastike. Ani, përveç kanë, ku do e shofim tjetër filmim, trego pak se çfarë prejt nga ky film, cilët janë ato vënde që do shfaqet, cilët janë ato festivalet dhe qëfar qmimi pretendon? Arjan, si pike par, shteti vendosi t'i lëshon në kanë 3 filmat e fundit në Maqedoni, një ndër të ishte edhe Koma, se ishte me ko më aktuel, dhe me thonë më aktuale. Po, më aktuale. Tash në kanë neve ishim në market, mirë po u këthijem një feedback shumë pozitiv. Tjetra se neve nuk e kishim fokusin në kanë, fokusi jonë ishte në Venecia, por tash fokusi jo krejtësisht tjetër. Neve pregaditemi për në San Sebastian të aplikojmë dhe kemi në Tesaloniki dhe në Sarajevo. Me thonë, momental që janë të interesuar, që jemi në kontakte, mirë po
ka edhe të interesuar si koproduksion, ka investitor të interesuar, jemi në hulumtim të them për një sales agent, për shitjen e filmit, tash vërtet ka shumë interes, në varët si do të formojmë strategjin që ketë feedback të sigur të filmit, edhe pse ka filluar feedbacku i filmit të shfaqet me një farë formë. Tani, me kompaninë tuaj Galactica ju keni bërë edhe disa filma tjerë. Ky i sati film është më rallë. Dhe sa e vështirë është prodhosh filma në Ballkan. S'po them Maqedoninë, në Ballkan, sepse e di që është e vështirë. Buxheti i një filmi produktiv, një filmi që ja vlen ta shikosh, duhet të jetë në një nivel të lartë. Arjan, kemi filma që jemi financuar nga shteti, kemi prodhuar filma me vetë financim, me thonë filma të shkurtër, dokumentare, kif është filmi i fundit, dhe me thonë është i pari, dhe normal në këtë numër të produksionit tonë, është edhe si produkt në renditje i fundit. Kemi punuar me lloj-lloj regjizorësh, po më së shumti me shokun ton Agimin, e njihni edhe vetë. Kemi punuar dhe dokumentar, tash jemi me komplet një regjisor tjetër, është një ndër historianët e filmit në Maqedoni, Vladimir Blazhevski, është profesori i cili une vërtet kam pas ëndër. Punojmë me atë, se duhet dorën zemër të them. Jemi në bisedim edhe me projekte tjera që nuk du të jo t'i shfaq, po akoma nuk janë, dhe me thonë, të paketuara që me fillu, të maruara po si projekt, po fokusi gjithë produksionit, duke marrë nga vetja, fidushje, tjerë që kemi ekipin, edhe PR marketingu është të filmi Koma. Të filmi Koma? Po, më shohim atë qëllimin, ku cilin kemi punuar, këtu e shohim një dritë që do ketë një feedback. Tani më trego pak, deri sa po e përmend shpesh filmin Koma, a do e kemi në një kinema, a do e kemi diku shfaqet për një publik që po na shen në këto momente, se po flasim më shumë për të film. Arjan, nuk më varet as pak as nga unë, as nga autorët tonë, as nga vendi ynë, më varet krejt se me cilin neve do të bëjmë një farë marrëveshje. Jeni afër? Jemi afër, për shembull, nëse do selektohet ose do pranohet në San Sebastian, neve do kushtohemi të bëjmë një premierë të mbyllur me njerëz të caktuar. Ne normal, ne kemi interes të jetë në një premierë evropiane ose botërore, po nuk do e harroj edhe atë ta kemi të paktën një premierë të mbyllur në vendin tonë, nga se filmi është bërë në Shkup, në Maqedoninë e Veriut. Por vërtet nuk di çfarë të them për këtë pjesë, është jo është lënur anash, po i gjithë fokusi është në festival të kategorisë A dhe që të garantohet feedbacku në parë forme që të hapim dyert për filmat të tjerë. Tani, për fund më thuaj, çfarë do presim nga kompania juaj, cilët janë planet e sarmes? Nga kompania jonë, normal, tash nuk dua të dal në atë komercialin, do e lë anësh. Të flas aspekt filmi, jemi në kontakt me turqit, me thonë që vetëm se kemi... Kemi një serial apo film? Jo, film artistik, nuk kemi të bëjmë neve. Metraz gjatë apo të shkudër? Jemi në bisedime me Emra Këllëç, është drejtori festivalit Bosforus, nga Stamboli. Kemi filluar, ka një javë që kemi filluar bisedime, dhe normal tash ta shohim se ku do të del. Tjetra është me Vardar Film, 75 vjetorin e Vardar Film, jemi në realizime sipër, në fakt pre-produksioni është mbaruar, do fillojmë produksion me gjirimin e dokumentarit. Jemi me një film të metrazhit të shkurtur që është jo i finansuar, është independent, do me thonë me vetë neve finansojmë nga Chris Atovska. Kemi bërë dhe një film tjetër, Gjullaj, cili thiret, të them, diku numri ka arritur brenda 8 viteve, 12 projekte që vetëm se disa janë realizuar, disa janë në fazë realizimi, disa janë në pregaditje, disa janë në proces e si për zhvillimin e skenarit. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e Pit Stopit, të uroj suksese dhe inshallah në një çmim me filmin Koma dhe me filmat e tjerë, pse jo? Inshallah do të dhe na shpërblen, pa dyshim që do të na shpërblen. Ai cili punon, do shpërblen. Faleminderit nga ju. Faleminderit.